Mirëse vini në A2 Sport, këto janë lajmet kryesore nga sporti. Këtë të mëkur do të luhen dhe dy ndeshjet e kthimit gjysmë finale në Kupën e Shqipërisë. Tirana pret Kuksin pas humbjes 2-0 në takimin e parë, ndërsa Vllaznia sfidon Egnatjen në Loro Boriçi. Të dyja sfidat janë programuar në orën 18:00. Redon Xhixha është shpallur kampion me Karabakun në Azerbajxhan 8 javë përpara përfundimit të sezonit të rregullt. Sulmuesi kuqezi do të na tregojë ecurinë e këtij viti si dhe ambicet maksimale që ai ka. Inter siguroi matematikisht titullin kampion në Serien A dhe kaloi mundën 2-1 Milanin në derbi dhe festuan yllin e dytë në fanell përpara rivalëve të përjetshëm kuqezi. Hera e parë që ndodh në Serien A. Kjo mjestjavë ja lë vendin Kupës së Shqipërisë me ndeshjet e kthimit gjysmëfinale. Dy takime ku llogaritë e kualifikimit mbeten të hapura pas fitores 2-0 në ndeshjen e parë, verlindorët janë me një këmbë në finale dhe për këtë do të bëjnë çmos për të siguruar kalimin më tej, aq më tepër që ky trofe mund jetë shpëtimi vetëm i këtij sezoni për ekipin e Bledar Devollit. Përveç këtij takimi, kualifikimi është i hapur edhe në sfidën tjetër, aty ku Vllaznia pret në Loro Boriçi Egnatjen. Tirana Kuksi dhe Vllaznia Egnatja do të luhen të dyja në orën 18:00. Mbetemi tek ndeshja më e fortë në letër, ajo në Shkodër ku Vllaznia pret Egnatjen, dy ekipe rivale direkte edhe për titullin kampion. Jomkot është konsideruar nga ekspertët e futbollit si një finale e parakohshme e futbollit shqiptar. Kjo për atë çfarë dy skuadrat kanë treguar në fushën e blerë dhe ambicjet maksimale që ato kanë shfaqur. Rogozhinasit vinë me avantazhin e një goli në pjesën e parë në takimin e parë, megjithatë në Loro Boriçi nuk do të jetë as pak e lehtë, aq më tepër që përballë do të kenë tifozërinë e zjarrt të Shkodranëve. Ekipi i Edlir Tetovës javën e kaluar siguroi një vend mes katër ekipeve më të mira, ndërsa Shkodranët barazuan në Niko Dovana. Pavarësisht historisë dhe ecurisë të këtyre dy ekipeve, kjo ndeshje premton një lojë të bukur dhe shumë të luftuar, ndonëse në fund vetëm një ekip mund të sigurojë finalen e 14 majit në Arenën Kombëtare. Çdo ekip e ka një periudhë ku jo ku e kapën kriza, por një forme dobët e lojtarëve të cilët direkt ndikojnë edhe në ekip. Sigurisht se ajo pjesa taktiko-teknike mvaret prej formës momentale të lojtarëve. Jo gjithmonë gjërat ecin ashtu si duhem, sigurisht që jo vetëm golat, po dhe rezultatet ndoshta, por që si bala edhe skuadra do gjenë forcën për ta ndryshuar këtë situatë dhe të kthyte dhe të golat dhe të rezultatet pozitive. Tirana do të tentoj përmbysjen ndaj Kuksit pas disfatës 2-0 në Kukës Arena. Të dyja skuadrat nuk po kalojnë një formë të mirë dhe për të dyja ky trofe merr vlerë maksimale. Bardhë Blutë e Erbim Fagut janë optimistë se mund kthejnë rezultatin dhe mund bëjnë çmos për të arritur këtë, ndërsa Verlindorët që janë me një këmbë në kategorinë e parë, Kupa e Shqipërisë mund të jetë trofeu i vetëm që luftojnë në këtë pikë të sezonit, pasi u jep mundësinë që të luajnë në kualifikueset e Conference League. Takimi do të luhet këtë të mërkurë në orën 18:00. Do jetë vështirë, pasi edhe Kuksi ka rezultatin e ka komod, por ne kemi lojtarë me eksperiencë të cilët kanë kaluar situata të tilla, kanë luajtur ndeshje të tilla më parë dhe do bëjmë maksimumin për të kaluar në finale. Nuk mendojmë pra sot që flasim as për Partizanin, as për Final Four. Komplet fokusi është tek ndeshja e kupës, të cilën duam ta kalojmë me sukses. Mbas kësaj ndeshje do fillojmë të mendojmë për ndeshje të tjera. Faza e parë e shitjes së aksioneve të klubit Tirana përfundoi pa sukses. Në përfundim të orarit të përcaktuar për ankantin, nuk ishte paraqitur asnjë kërkesë për blerjen e 66% të aksioneve të klubit Bardhë Blu që janë në zotrim të presidentit Refik Halili. Tashmë do të kalohet në fazën e dytë ku brenda 5 ditëve do të ketë njoftim me shkrim për palët. Sipas kodit të procedurës civile, aksionet e klubit do të rivlerësohen dhe shifra për blerjen e ankantit mund të ulet deri në 30% të vlerës. Nëse edhe në ankantin e dytë nuk paraqiten oferta, përmbaruesi gjyqësor i propozon kreditorit që kundrejt kredisë të marë sendin me minimumin e caktuar në ankantin e ri. Nëse kredit
debitori nuk e pranon, sendi i kthehet debitorit. 66% të aksioneve të Tiranës të zotruara nga presidenti Refik Halili janë nën sekuestro prej detyrimit me vlerë 2.4 milion euro të që shoqëria Halili SHPK ka prej familjes Preza. Një shqiptar kampion në Azerbajxhan, pas titullit të fituar me Tiranën në vitin 2022, Redon Xhixha pak ditë më parë regjistroi një tjetër sukses në karrierën e tij. Këtë herë ai fiton titullin kampion me ekipën e Karabakut. 25-vjeçari u transferua në kampionatin Azer para një viti e gjysmë dhe pas shumë vështirësish ja doli që të jetë një nga lojtarët më me peshë të gjigantëve të Karabakut. Për të folur më shumë për këtë rrugtim të tij, pengesat, sukseset, por jo vetëm, do të kemi në një lidhje direkte nga Azerbajxhani futbollistin Redon Xhixha. Xhixha, faleminderit që je pjesë e A2 Sportit, një sezon i vështirë me shumë ulje dhe ngritje, por në fund objektivi u arrit. Karabaku fiton titullin kampion. Si do ta përkufizosh këtë vit për ty? I arriti të gjitha pritshmërit? Faleminderit për ftesën dhe për sa i përket sezonit. Sezoni është i gjatë, ka ulje dhe ngritje të veta dhe në fund kur shpallesh kampion, harrohet çdo gjë dhe thjesht je kampion dhe e shijon. Cila ka qenë ndeshja që t'ka emocionuar më shumë? Ndeshja që m'ka emocionuar më shumë mund të them që ka qenë ndeshja kundër Bragës që u kualifikuam në turin tjetër në Europa League. Më tregu pak për emocionet, për atmosferën që u krijua në atë ndeshje. Po mënyra se si shkoi ndeshja ishte emocionuese sepse po humnim dhe kemi shënuar gol në minutën e fundit. Shkoi ndeshja në shtesë minutën e 120. Dhe ishte edhe diçka që Karabaku nuk e kishte bërë më parë, ishte një histori për ta. Dhe ju bëm pjesë të historisë dhe jam realisht isha shumë i gëzuar dhe emocionuar për fundim të asaj ndeshje. Edhe tifozët në fakt Xhixha i keni shumë të zjarrt në çdo ndeshje, bëjnë një atmosferë elektrizuese. Po, tifozët çdo ndeshje që sidomos ndeshjet në Europë, stadiumi është gjithmonë plot dhe janë duan shumë Karabagun, e duan shumë Sporting këtu dhe janë gjithmonë mbështetje, gjithmonë është janë tifozët ato që bëjnë stadiumin të ndjetë shumë të ndjetë shumë fuqishëm nga ana e tifozëve dhe ndoshta pak presion dhe për skuadrën kundërshtare. A ke ndonjë histori të veçantë me ndonjërin prej tyre që të ka mbetur në mendje? Jo. Ose ndonjë mesazh mbas një ndeshje? Por që to i suportojnë shumë lojtarët e vetë, edhe si çdo lojtar dhe mu ndërgojnë shumë mesazhe, ka tifoz që më duhin jashtëmose, edhe kaq. Vetëm të mbështesin. Nga kampionati shqiptar, ti zgjodhe Azerbajxhanin, një vend me tradita, me kultura tërsisht ndryshe nga ne, sa e përshtatur me jetesën aty, apo edhe me futbolin Azer? Po, them drejtën kur erdha në fillim të ishte pak e vështirë përshtatja si me futbolin, si me jetesën, me oraret, sepse këtu është orarë ndryshën nga Shqipëria. Edhe ishte pak e vështirë, po me kalimin e muajve u përshtata dhe tani jam përshtat plotësisht. Nëse do të bënim një krahasim me kampionatin shqiptar, në çfarë niveli janë këto dy liga me njëra tjetrën? Superliga shqiptare dhe ajo azere, ku ndryshojnë? Po ndryshojnë sepse këtu është Karabagu që është kampion gjithmonë, është super fuqi në Azerbajxhan, futbolin në Azerbajxhan, ndërsa në Shqipëri është nuk dihet deri në ditë fundit se kur do dal kampion. Dhe për shembull ne dolëm kampion 2 muaj para fundit të sezonit. Gjë që nuk e ditë kishte ndodhur ndonjëherë më përpara kjo. Çfarë diferencon kaq shumë Karabakun nga skuadrat e tjera? Xhixha, është financimet e këtij klubi, mbështetja, lojtarët, cilësia? Po, edhe financimi ka të bëjë, por që të drejtën nuk jam informuar për financimin e skuadrave tjera që mund të them që është vetëm kjo pjesë, por që cilësia e lojtarëve, marrin blejnë lojtarë që kanë shumë cilësi dhe janë duhur për Karabagun dhe kjo e bën që të jenë
pastaj edhe pjesa e stërvitjes. Edhe kjo bën që të ndihen të jenë më superior se të tjerët. Pas titullit kampion, cili është objektivi i radhës, çfarë do të arrishti në të ardhmen? Po, tani kur del kampion, s'ka më mirë që të dalësh kampion. Por që objektivi është që unë që ndoj sa më shumë gola dhe të bëj sa më shumë neshe të mira. A i ke vënë vetes në një kuotë që do të arrish deri në fund të sezonit? Apo nuk bën premtime të tilla? Në fillim të sezonit e kisha një mendje, por që gjatë pastaj sezonit nuk shkoj ashtu siç duhet për anën time personale, sepse jo dëmtimet, jo mendo të pakta edhe kështu që doja le sezonit tjetër, sepse ky sezon po mbaron edhe nuk kam çfarë të bëj më për të arritur kuotën e golave. Sa ishte, nëse mund ta themi? Edhe një premtim base për sezonin tjetër. Në rregull, e themi në fund. Ke kontratë me Karabakun deri në vitin 2026, megjithatë jam e sigurt që dhe ofertat nuk kanë munguar. Ku do ta shohim ne të ardhmen me Redon Xhixhin? Po tani, kur isha në Shqipëri, kisha dëshirën që të largohesh nga Shqipëria dhe të provoja një eksperiencë tjetër. Erdha këtu dhe këtu jam shumë i kënaqur, por që shikojmë ofertat, të drejtën nuk jam marrë unë me atë pjesë, janë menaxherët ato që merren, unë bëj pjesën time në fushë, pastaj janë menaxherët që bëjnë pjesën jashtë fushën, nëse do ketë diçka konkrete dhe diçka të mirë për mua, do ulem, bisedoj me klubin dhe do shohim si do jetë më e mira për të dyja palët, edhe do vendosim. Mendon që të ndjekësh edhe rrugën e Ansia Gollit, i cili qëndroi për 8 vite pjesë e Karabakut, fitoi 5 tituj, 3 kupa, a është dhe Xhixha në gjurmën e tij apo mbetet për tu parë? Po tani Ansi këtu është si fillim është legjend, se që ditën e parë që kam shkuar në ambientet e klubit, i ka fotografitë në për korridoret e klubit. Edhe duhen shumë jashtëzakonisht edhe tifozët. Gjithmonë kur flitet për mua që jam shqiptar, e bëjnë krahasimin me Ancin direkt, sepse ai është legjend këtu. Edhe për sa i përket qëndrimit, nuk e di, unë kam kontratë edhe 2 vite të tjera, pastaj kjo do vendoset nëse do zgjatet kontrata me klubin, nëse do ndërpritet, të nuk e di, ardhmja nuk e dihet. Të ardhmes kur nuk i dihet. Xhixha, flasim pak edhe për kampionatin shqiptar që besoj gjithmonë një vëmendje të veçantë ke edhe tek Tirana. Bardhëblut nuk po kalojnë të themi formën më të mirë. Sipas te, ku çalon kjo skuadër? Cila është problematika kryesore? Po, ja kam djek, ja kam djek Tiranën, por që pse ditë, në drejtën duhet nërsa duhet t'jesh aty në pjesë e klubit, duhet t'jesh aty e ofër që ta kuptosh se qëfar në funksionën, se këshu nga televizori, unë tani po e shikoj jo si futbolist, po e shikoj si tifozit Tiranës, edhe unë si tifoz normal të gjithë duhet që të fitoj, por që gjëra tjera duhet t'jesh aty ofër klubit, duhet t'jesh aty që t'i kuptosh e qa ku është problemi. Por ndoshta unë nuk kam pas dhe fat, por që nuk di që të them për këtë pjesë. Ke mundur të flasësh me ndonjë nga ish shokët e skuadrës? Po, me ish shokët e skuadrës flas, sepse kam kalu mirë me to dhe kam kontakte, i mbaj kontaktet me to. Dhe ato thjesht, ato futën bënë maksimumin në fush, nuk është se kam pas dhe një problem që tjetër që mund t'a veqoj, për që besoj që ato po kapën vendin e 4, të futën në 4, që besoj që të jenë rivali, ekipi kryesor që për fitimin e titullit. Cili mendon se mund t'jetë fituesi i këti edicionin fund, Betet Tirana, ekipi pretendent kryesor për t'a fituar? Ja, tani ekipi pretendent të flasim, tani unë si tifoz du të fitoj Tirana, sepse kam luajtur te Tirana, kam edhe shoka dy te Tirana, por që të drejtën ekipi pretendent kryesor për mua është Egnatia, ka bërë një sezon njërë zakonisht mirë, është
vend parë me Meriçën, pothuajse që nga fillimi i sezonit, është gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë, me avantazh neshën e parë që mund të jetë mund shkojë edhe në finale. Kështu që ekipi kryesor pretendent për mua është Egnatia, por që dhe Tirana po arriti të futet në katërshën e parë, do jetë shumë rival i fortë për gjithë skuadrat e tjera për ta fituar. Sigurisht kujtojmë që Egnatia ishte edhe ekipi i parë që siguroi një bilet për në Final Four. Gjigja, këtë fundjavë rezervohet edhe derbi kryeqytetit Tirana-Partizani. Sipas teje, në këtë moment e që flasim, cili është ekipi më i fortë në letër? Po tani, po ta shofësh nga renditja dihet, por që derbi unë e kam provu vetë, dhe derbi nuk ka të fortë në letër dhe nuk ka të dopë. Derbi është derbi, derbi duhet fitu. Mund të jesh në vend parë, një skuadër e tjetra në vend fund ose mund të jesh në kategori tjetër dhe në kategori të parë, në kategori të dytë, kur vjen puna e derbit, lojtarët karikohen, tifozët, po pothuajse kjo javë në Tiranë do jetë vetëm kjo java para dhe java mbas derbit do flitet vetëm për këtë ndeshje. Kështu që thjesht s'ka rëndësi kategoria ose pozicioni, kur është derbi, derbi ka gjithmonë atë rëndësinë e vet dhe duhet të jesh i përqendrum. Dhe shpresoj ta fitoj Tirana. Në derbi gjithçka mund të ndodhi. Megjithatë, a ka ndonjë parashikim Redon Xhixha dhe kush mund të shënoj golat? Parashikim me gola nuk e di çfarë them, por që një rezultat Xhixha. Dëshira ime është ta fitoj Tirana. Dhe rezultat mund ta them 1-0 fitoj Tirana dhe për golin mund të them që mund të shënoj Latifi. E urojmë shumë fat dhe suksese për Tiranën. Megjithatë, Xhixha, duke qenë se dashuria për fanellën bardh e blu ka qenë gjithmonë shumë e madhe nga ti, ashtu sikur se edhe ke pasur dashamirësinë e gjithë tifozëve bardh e blu, nëse Tirana do të kërkonte sërish një ditë që të riktheheshe, do ta bënit? Në kjo pjesë... Në një të ardhme, jo. Është diçka që u përfol në media dhe edhe një anor, që nuk ishte e vërtet, por që tash sa isha te Tirana, unë kërkoja që të ikja jashtë, të provoja aventurë të re. Tash objektivi im nuk është të kthehem në Shqipëri. Por futbollit nuk i dihet. Nuk i dihet, futbolli është i gjatë. Mund të kesh probleme që nuk mund të duhet pa tjetër që të gjesh një ekip tjetër, edhe po nuk kisha ekipet tjera edhe ajo mundësi mund të ndodhë, por që si objektiv nuk e kam kthehem në Shqipëri, por që nëse do kthehem nuk do jem as i pari as i fundit, edhe Tirana normal që është një nga ekipet që kam bo mirë dhe normal që do ishte një nga ekipet kryesore që do mund të vazhdoja karrierë. Redon, trajneri që ju shpallët kampion i Shqipërisë me Tiranën, Orges Shej, tani është në krye të bankinës së kuqe. Ke ndonjë mesazh në prag të derbit për profesorin? Profesor Gesi është njëri shumë i mirë, atij i uroj shumë fat, por vetëm derbi jo. Xhixha, për ta mbyllur. Derbi në roj të fitoj Tirana. Për ta mbyllur, ëndra më e madhe për çdo futbollist sigurisht mbetet kombëtarja shqiptare. Po me trajnerin Silvinho, ka patur komunikim me Redon Xhixha? Jo, nuk kam pas komunikim me Silvinho dhe nuk e kuptoj sepse nuk kam pas komunikim, sepse kam pas minuta dhe pa këtë vit të Karabakh, nuk është se kam qenë minutat e maksimale që duhet të ketë një lojtar që thirret në kombëtare, se kur i ke minutat e gjitha të plota, mund bësh mirë dhe mund thirret në kombëtare. Ndërsa kur i ke minutat jo të plota, është normale që nuk do kesh kontakt nga dikush nga kombëtare. Me gjitha të je shumë mirë, ke gjithë kohën për para, gjithë karjerën për para, unë jam e sigur që cilësit e tua do të veçohen edhe nga trajneri Silvinho një ditë dhe të uroj shumë suksese dhe vetëm lajme të mira Redon Xhixha. Faleminderit që ishe pjesë e A2 Sportit. Shumë faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi.
Me fitoren 2-1 në derbin kundër Milanit, Inter u shpall kampion i Italisë. Suksesi përballë rivalëve të përjetshëm i nevojitej zikalterve që të mbyllnin matematikisht çdo diskutim, edhe pse titulli dukej i pashmangshëm pas dominimit në këtë sezon. Distanca me 17 pikë nga kuqezinë e vendit të dytë dhe afund garës në Serie A, me golat e Acerbit dhe Turam, Inter festoi titullin numër 20 në histori dhe tashmë do të vendos yllin e dytë në fanell. Paraqitja e dobët e Milanit dhe reagimi i vonuar me golin e Tomorit nuk mjaftoi, super sfida u mbyll mes përplasjeve verbale ku nuk munguan dhe përdorimi i duarve dhe tre lojtarë u larguan nga fusha me karton të kuq. Në fund Inter triumfoi dhe festoi, zikalët kthehen në front, pasi triumfi i fundit në kampionat ishte ai viti 2021 në drejtimin e Antonio Contes. Edhe pse rekordi i pikëve të grumbulluara brenda një sezoni nuk u arrit, me titullin e fituar, Inter vendosi një primat absolut. Ky ishte hera e parë në historinë e futbollit italian që titulli kampion vendoset në një ndeshje derbi. Trofeu i fituar matematikisht kur kanë mbetur edhe 5 javë nga mbyllja e edicionit, është një arritje realizuar nga pak skuadra mes tyre Torino, Fiorentina, Juventus dhe Napoli. Gjithsesi, Inter është ekipi vetëm që e ka realizuar dyherë. Për koincidencë, edhe në sezonin 2006-2007 ishte data 22 prill. Jemi vërtet lumtur, nuk kam fjalë për ta përshkruar. Si tifozi i Interit nuk mund të kërkoja më tepër. Edhe pse luanim si ekip udhëtues në stadium, kishte shumë tifozë që na mbështetën. Tani që po festoj, ende nuk e kam kuptuar rëndësinë e këtij titulli. Të shohim kur t'i kthehemi përgatitjeve. Një titull kampioni fituar në derbi merr edhe më tepër vlerë. E dëshironim këtë trofe dhe ja dolëm. Tani duhet të shohim përpara. Menjëherë pas ndeshjes, tifozët e Interit pushtuan Duomon për të festuar titullin e 20 në histori, klima dimërore, temperaturat e ulta, apo reshjet e shiut nuk e zbehën entuziasmin për këtë arritje. Sipas të dhënave zyrtare të autoriteteve lokale, bëhet fjalë për 15.000 mbështetës zikalter në sheshin kryesor të Milanos, por edhe mijëra të tjerë të shpëndarë në përqytete. Këngët dhe thirrjet entuziaste u shoqëruan nga zhurma e tupanëve dhe fishekzjarët. Flamujt dhe banderola me dy yje bizotronin mes flakadanve. Pjesë e festës ishin edhe makinat që ngadalsuan qarkullimin në rrugët kryesore të qytetit, duke festuar me zhurmën e borive deri në orët e para të mëngjesit. Mes automjeteve në rrugë u shfaq edhe traktori që hyri në qytet për të festuar triumfin. Në pritje që moti të përmirësohet dhe të paradës me autobus të hapur, disa prej futbollistëve të Interit ju bashkuan festën nga balkoni ku përshëndetën edhe tifozët entuziast. Është një ndjesi shumë e bukur. Realizuam diçka fantastike dhe është e drejtë të gëzojmë me shumë njerëz. Protagonistët janë të shumtë, nga lojtarët e drejtuesit dhe presidenti Zhang, që nuk ndodhej në stadium por ka qenë gjithmonë prezant. Tani duhet ta mbyllim kampionatin në mënyrë më të mirë. Ndoshta titullin e fituam prej ndeshjes me Lecce kur mbeteshin edhe 11 javë. Kemi dominuar dhe është e drejtë ta shijojmë. Kemi punuar dhe kemi vojtur shumë. E meritonim këtë gëzim. Tani do të qaj shumë, me pam vete në një situatë që nuk ishte ndodhur kur, duhet ta shfrytëzonim dhe tani stadiumi është i gjithë i yni. Titulli i parë si kapiten vlen shumë. Falenderime për tifozët, stafin dhe drejtuesit. Për rinovimin duhet gjetur akordi. Tani është koha të festoj. Mendoj se ky është kampionati i fituar nga grupi. Të gjithë meritojnë përgëzime, nga lojtarët dhe ata që punojnë ditë e natë në klub. Po festojmë tani dhe do të festojmë me autobusin e hapur në shesh. Do të këndoj vetëm për Interin. Është e pa diskutueshme, kemi shkruajtur historinë. Mendonim ta fitonim që për para ndeshjes. Kishim 2 muaj që mendonim sa bukur do të ishte të shpalleshim kampion në derbi dhe ja dolëm. Dëshiroj të nis me dedikimet fillimisht nga presidenti Zhang. Meritat kryesore i ka Inzaghi, që ka treguar se është i aftë dhe fitimtar. Trajneri është lideri i këtij grupi të mrekullueshëm. Gjithashtu falënderime për bashkëpunëtorët. Kemi punuar shumë. Treguam vizion dhe kuraj për të ndërtuar një ekip që të fitonte titullin e 20. Ishte jashtëzakonshme. Fest për titullin kampion të Interit kishte edhe në Shqipëri. Tifozët e Interit u mblodhën në mënyrë të organizuar për të ndjekur derbin me Milanin në amfiteatrin që ndodhet në liçenin artificial të Tiranës. 10 qindra mbështetës festuan në çdo gol të shënuar nga skuadra Inzaghit,
dhe në fund shpërtheu entuziazmi për titullin kampion. Mes thirrjeve të festës nuk munguan as ironit me rivalet e Milanit duke kënduar Pioli is on fire, këngë e përdorur nga tifozët kuqezi në festën e dy viteve më parë. Bologna mundi të rëmenjë Romën Olimpiko dhe siguroj një bilet për në Champions League sezonin tjetër. Miqt ishin më mirë që në fraksionin e parë duke bërë një parashitje dinjitoze. Qivrat u shblokuan në minutën e 14 me Alzozo dhe pasti Zirkse dyfishoj duke mbyllur pjesën e parë me rezultatin 2-0. Me fillimin e të dytës Roma munduaj që të reagonte dhe në të 56-ën Azmoun ngushtoi diferencat. Në momentin më të mirë të vendasve ishte Salihamidžić, që la dhe firmën e tij dhe hipotekoi 3 pikë për skuadrën. Pas këtij suksesi Bologna blindon vendin e 4 me 62 pikë, ndërsa Roma në vendin e 5 me 55 pikë. Sot në mbrëmje do të luhet edhe ndeshja e kthimit në gjysmëfinalen e Kupës së Italisë mes Lazios dhe Juventus. Zonja e vjetër vjen me avantazhin e 2 golave pas takimit të parë në Torino dhe ka hedhur një hap të rëndësishëm për të kualifikuar në finale. Megjithatë, llogaritë nuk janë mbyllur. Lazio do të bëjë çmos për të marrë një bilet për më tej në Olimpico, aq më tepër që do të ketë dhe për krajën e tifozërisë së zjarrt. Sa i përket mungesave, dy ekipet janë në gjendjen më të mirë dhe do të luajnë në fush me formacionin më të mirë. Takimi Lazio-Juventus do të luhet sot në mbrëmje në orën 21. Ndërkaq nesër në po të njëjtin orar do të luhet dhe gjysmëfinalja tjetër Atalanta-Fiorentina me Violcët që janë avantazhin e një goli në takimin e parë. Tirana voleybollit për meshkuj fitoi finalen e parë për titullin kampion në derbin e kryeqytetit. Bardhë e Blut arritën që të ndalnin Partizanin, që deri më tani nuk regjistronte asnjë humbje në parket. Fillimi ishte më i mirë për ekipin e kuq që mbylli setin e parë me shifrat 25-21, megjithatë kundërpërgjigja e Bardhë e Blutëve ishte e shpejtë. Ekipi i Arben Sakos fitoi të dytin 20-25 dhe rihapi takimin. Gabimet individuale dhe të një pasnjëshme të skuadrës së kuqe bën që Tirana të kthente çdo gjë në favor të saj. Ekipi Sakos fitoi edhe dy setet e tjera me shifrat 21-25 dhe 24-26 dhe hipotekoi fitoren e parë në finale. Finalja e dytë do të luhet këtë të njëjtën në orën 19 në palestrën sportive në Farg. Ishte gjithçka edhe për sot. Bashkë do të shihemi nesër në po të njëjtin orar 16:30. Deri atëherë, mirupafshim.